25 years ago, Albania was a very different place. Communism gave way to chaos, economic collapse, and virtual civil war. So Switzerland's formal arrival in the country in 1992 may not have been noticed by all. It was a time when most people were struggling with the transition and the country's economy was fragile. Kur kena ardhur fillimisht në Lezhë, ujta kanë më rar, buka me list, si shitsha unë e buk me list. Që të them, dritat hero fikshin, hero nëzshin. Me njëherë mastrani këtu po kënë gjithë shka shkatru me herë. Ska pas punë, ska pas informacion. Edhe kja nërtesa që pashifni ka kënë, s'ki pas ku me hinë, gjithë shka kënë e shkatru me. E babin tim se më përcolli, e dhe në Shëngjin, dhe më thot, je i sigur se do t'ikush? Po e thash, unë do ikur ti në Itali. E mirë, thot e, kthe shpena dhe i shkojnë ortistyt me latë. Edhe, po, në atë kohë nuk e kuptoja do që do thotë një prind për qëllës një fëmijë 15 vjeç. Thousands of Albanians left. Those that stayed faced an almost total collapse of the state. When stability returned in late 1997, one of the first things the country needed was power. Power for cooking, for heating, and for business. I think Switzerland started, like many other actors, also with humanitarian aid, because the needs were so urgent. It was direct help to the people that basically they survived. And since the infrastructure needs and hardware needs were so strong, so you had to start with real construction, with power plants, rehabilitations. I think that was the first need. Erdhëm vitet 90 që ishin vitet e errta për energjinë në Shqipëri. Deri në vitet tona, në vitin 94 u bë një marrëveshje me qeverinë zyrtare, ku ajo ka qenë një katalizator për të gjithë investimet që erdhën më vonë. Në 2004 në 2007 ka qenë rehabilitimi i parë i Fierzës, ku i dha një rritje cilësore në energji dhe në stabilitet në prodhim. Albania is rich in water, but the crumbling infrastructure meant it didn't reliably make it into the home. Swiss investment has funded new reservoirs, new pumping stations, and more than 200 kilometers of pipeline in a multi-million euro project to bring 24-hour drinking water to leisure. Uji ka trokitur në çdo shtëpi. Dhe unë kam marrë shumë falënderime nga qytetarët. Kanë metur nofta, nuk kanë besuar, por kjo nuk është detyra ime që ta them. Më mirë është që ju të pyesni një qytetar, dhe ata do ta tregojnë punën tonë më të investimit që është. Ne pim ujtë direkt nga çeşme, ujë shumë i mirë, shumë i këndshëm, shumë i përshtatshëm, e falenderoj shumë gjithë ata që kanë punuar, kanë investuar Zvicra për këtë mirësisin e kanë bërë për këtë ujë. And with reliable supplies of energy and water, businesses now have a chance to flourish. Eurofish is an Albanian success story. Every year it packs and ships 3,000 to 4,000 tons of fish around the world. It meets strict EU safety standards for cleanliness and it employs more than 500 people. Uji dhe energji elektrike janë gjithmonë shumë të mëdha dhe jo vetëm shumë të mëdha, por edhe uji dhe korrenti duhet të jenë në një cilësi të caktuar. Sepse gjithë pastrimi që bëhet, për shembull, për të marrë vetëm një shembull, siç e shohim edhe këtu, nuk mjafton vetëm që të ketë sasi të madhe ujë, por edhe uji duhet të jetë një lloj cilësie, duhet të jetë ujë i pishëm, sepse përndryshe nuk e bën pjesën e higjienës mirë. Nuk duhet të jesh ujë që pastron, duhet ujë që të jetë higienikisht i pastër. Water's not always a blessing. This was the town of Deitch in 2010. More than 1,000 homes were affected and a state of emergency was declared. This centre, refurbished with a Swiss grant to improve local government, was at the heart of the emergency efforts. Dhe çdo qytetar vinte këtu bënte kërkesën e tij për të vlerësuar. Gjitha të dhënat regjistroheshin këtu, u përpunoshin më vonë derisa arrijnë në një vendimmarrje. Po firmosin formularin e kërkesës.
Me vendosjen e zyres me një nales është përmirësu shumë puna, marrim dhanat konkrete edhe I hellë sistemin e ndihmës ekonomike, na kthen përgjigje edhe na jena shumë të saktë për këtë vepër. Shpenzoni ma pak kohë? Shumë ma pak. Ne kemi punu mjaft, kemi trajnuar gjitha stafet, jo vetëm bashkisë, për të qenë eficiente, të mirë trajnume për me menaxhu pushtetin lokal. Dhe kjo është kënë një ndihmë shumë më e madhe se sa le të themi krahasuar me riparimet fizike të objekteve. The areas that we are in, we chose them also on the basis of where can Switzerland make a difference, where we have a certain knowledge maybe that others don't have, and so relatively fast we came then also to the area of local governance, to support municipalities, to have a more modern administration. We relatively fast came then also to vocational training, where you mix classroom lessons with very practical work in businesses, that you can produce labor, skilled labor that responds to the demand of the market, of the labor market. Po kërkoj për punë, për në Shqipëri se pa mundur. E pa mundur, shumë e vështirë. Faktikisht është më e vështirë se sa që mund duket. Ndoshta në Shqipëri të shohë çdo ëndër që ti ke, të shohë çdo dëshirë, çdo motiv, çdo interes që ti shfaq ndaj një fushë të caktuar. Po e vështirë është, për shkak se varet edhe nga profesioni, nga shkolla që mbaron. Ka, për shkak në rastin tim, unë jam për informatik, kam mbaruar për informatik, edhe me çfarë bën në shkollë nuk është e mjaftueshme për të përgatitur për tregun e punës. Youth unemployment is around 30%, so young people need hope and skills if they are to help themselves and the economy. Rapsodia is another success story. Innovative food and creative cooking has brought success to owner and head chef Alfred Markham, and now he's giving something back. Kam një dashamirësi o kam një synim timin se të promovohet shkolla dhe profesionale, sepse realisht do të themi sepse deri në ditën e sotës vujm për gjetë një punëtor të mirë, vujm për gjetë një profesionist të mirë, edhe ne çështën po flasim se ku mund të gjejmë, gjëja më e bukur është shkolla dhe profesionale. Dhe qysh I vogël kam pas qef që të bëhem një shef kuzhine I madh dhe çdo ditë shikoja në televizore gatime të ndryshme dhe nuk e mendoja ndonjëherë që do të vinte ajo ditë që do filloja kuzhinën. Fakti është shumë e vështirë, nga që janë të ri edhe se merr seriozisht dhe punëdhënësi, por me të shkollën dhe me profesion dhe me degën që kam zgjedhur, edhe me vendi ku bëj praktikat, është më kollaj të zgjidh një punë në të ardhmen. Of course, there's more to do. Not every young person has the chance of training, not every home and business has clean water or a reliable power supply at an affordable price. Not every local service is competently provided, and there are still problems of corruption, inefficiency and poor infrastructure in too much of the country. But things are changing. Ëndra ime për një Shqipëri që të eksportojë energji, që mos blej kur energji, është bërja e gjithë këtyre koncesioneve dhe ekskavitës, gjithashtu dhe energjitë e rinovueshme, investimet absolutisht ne do jemi në Europë, dhe Europa do na mbështesi për këtë solucion. Sigurisht qeveria zvicerjane ka mbështetur deri tani dhe Europa do na mbështesë. Për Shqipërinë është një ndër përvojat më të mrekullueshme, nëse mund të them, për sa I përket menaxhimit të pushtetit lokal. Nuk ka një rrugë më të mirë dhe më efektive që një qeveri lokale më kenë transparente. The Swiss commitment to Albania is to continue as a loyal partner, helping to fund and encourage the infrastructure projects that will bring sustainable and affordable power, helping institutions to deliver the services the state should provide, and helping to give young people a real chance for a successful future that will benefit them and their country. I'm optimistic. I'm
sure that Albania will not only face the challenges that it still has, but it will be able to overcome these challenges and turn into a prosperous, happy and stable Western European country.